Komisioneri për zgjerimin e Bashkimit Evropian Oliver Varhelyi do të vinë në Tiranë këtë të martë në mbrëmje. Lajmi është dhënë që një ditë më parë nga kryetari i Kuvendit Gramoz Rruçi në seancën plenare, por tashmë ambasadori BE Luigi Soreka ka zbuluar agjendën e komisionerit. Sipas një postimi në rrjetet sociale nga Soreka, komisioneri Varhelyi do të flasë të mërkurën në Kuvendin e Shqipërisë. Gjithashtu ai do të takohet me presidentin Ilir Meta, kryeministrin Edi Rama dhe kreun e PD-s Lulzim Basha. Komisioneri për zgjerim do të takojë gjithashtu edhe drejtuesit e vettingut. Vizita e Oliver Varhelyi në vendin tonë është në kuadër të një turi të komisionerit në rajon për të prezantuar raportet vjetore për zgjerimin në vendet kandidate për në BE si dhe planet ekonomike dhe ato të investimeve të Bashkimit Evropian në këto vende.